Kryeministri Edi Rama e ka nisur fjalën e tij në konferencë duke justifikuar vetë sakrifikimin e 69-vjeçarit nga Fieri, i cili është viktima e 5-teve të vrasjes mes pacientëve me Covid, duke thënë se kjo ndodh në çdo vend të botës. Vetvrasje ndodhin edhe mes pacientëve me COVID-19 në shumë shtetet Europës. Kështu e ka justifikuar Kryeministri Edi Rama vetë sakrifikimin e 69-vjeçarit nga Fieri, i cili u vethodh ditën e djeshme në një prej balkoneve të spitalit infektiv në QSUT. Kryeministri i kujtoi politikës dhe gazetarisë rëndësinë e këtyre profesioneve në këtë periudhë pandemie. Një vende me një cilësi të shërbimit dhe të shkencës që vetëm gazetar si ai që fliste për aparaturat mund ta vënë diskutim. Thoshte edhe këtë. Një arsye tjetër vetvrasja, mendohet që është nga stresi që krijohet se vdes shoku i dhomës me cilin këta miqësohen me njëri tjetrin dhe kur ja u shkur shef shokun e dhomës që ikën dhe ai nga dritari. E kuptoni ju çfarë mohbet është këtu? Në këto kushte kur duhet përgjegjshmëri, në këto kushte kur duhet menduar dy herë para se të japësh lajmin, se mirë dakord. Nuk kërkon njëri të mendohet dy herë kur flitet për të sharë e për të akuzuar pa lidhje. Po në këto kushte, po e mendoni se sa njerëz janë në për shtëpia me ankthin e kësaj smundje sot, po e mendoni se sa njerëz e kanë sot këtë smundje në trup, edhe nuk guxojnë të hapin televizorët, se fillon me lulin, vazhdon me ilirin, pështjellohet me Monikën, kornizohet me Saliun, edhe pastaj është edhe taksirati që duhen dëgjuar dhe analistët.